siç do javë edhe këtë premte emisioni Mirage vjen te kjo dhe ju sjell këto materiale. Kejal bo flet për klipin e ri, çfarë mendon ai për reperet e tjerë? Në rubrikën Vox Pop, qytetarët i kemi pyetur se a mendojnë që ekipi Kosovës do të kualifikohet në kampionatin evropian. Pse u largua nga muzika Julka? Teuta Krasniqi në një lidhje dashurie. Në rubrikën Këzgjedh, këtë javë përgjigjet aktorja Lorinda Kolgece. Të gjitha këto i kuptoni të premte në ora 19 në kanalin e Lajminet në YouTube.